prit me shumë dëshirë, me Berat Bujala e ngjan vetëm Sali Berishës në Shqipëri për të qenë armiku perfekt. Kur projektohet armiku perfekt të koka shkëm 700 vjet qëndrojmë aty, kështu ndodh me Berat Bujalën. Kom prit me entuziazëm, kur e ka paralajmëru që ka me nxjerr prova, kom prit me entuziazëm i pa provat, po provat e ti ishin një diskutim në telefon mes dy personave që ishin biznesmen, të cilët folshin për do tendere edhe nuk u përmend kja aty as Liburni e as këshilltari i ti që u përfol shumë prej Beratit. Po Beratit doli në emision, edhe pastaj e vizatoj ke disa gjanë në tabelë dhe unë e keme kriju një lidhje që në kërkush nuk më keme pa. Mendon që fjala e Beratit si një njeri opozitar me kryeministrin Kurti trondit pak sistemin analitik brënda vetëvendosjes apo mbështetësit e kryeministrit tuaj janë armiqësor me të dhe me të tjerët që mendojnë ndryshe. Si e konstaton ti? Ty vetë, si të trajtojnë ata? Në ratë parë, unë menaj që nuk është mirë fare për gazetarin, edhe pse jëmë duke moderu një emision, unë nuk e konsideraj vetën gazetarin. Ma shumë një person që flasë në publike dhe jam aktivist, vazhdoj dalë në protesta, organizoj protesta, nuk e kam shkollimin, as si me thonë, nuk e kam unë përgatitjen për me qenë gazetar, por menoj që nuk i bën mirë gazetaris me dal me bo do me thonë paradat të tila të kinë se e zunë korupcionin pa e zën korupcionin mas një prov. Ajo që ka bo Berati dhe i kom thonë personalisht i kom thonë që ke bo dam sepse ti tash je bo si kuraj bariu që i thështë e barinjëve tjerë vrapën i se erdhën ujqit përna i hanë delet edhe i gënje u kështu një 5 her e kur erdhën ujqit që ti hanë delet a i tha vrapën i po ata sërtën se nuk e besu mo ta shumë kur del gazetari tjetër me paralemru një rast korupcionit kom frikën që njerëzit nuk kanë me besu sepse po devalvo dhe me thonë kjo proklamata e ma dhe që e zunë korupcionin ma ndoj kur përshojmë që s'ka po kriot një farë shgënjimi. Yeah.